sa pyetja tjetër dhe radhës thot: Selam aleikum hoxha, pse ne djemt kemi një lloj simpatie ndaj vajzave ose pse Allahu na ka krijuar simpatinë mes dy gjinive? Kjo është shumë normale, kjo është gjithashtu ka të bënë me urtësinë e madhe të Allahut subhanahu wa taala që të krijon një afërsi ose një tërheqje magnetike mes meshkujve dhe femrave. Andaj mashkullit i pëlqen femra dhe e tërheq ajo, dhe femrës i pëlqen mashkull dhe e tërheq ai. Dhe kjo është për të krijuar domthon atë vazhdimsinë e sojit njerëzor. Dhe Allahu i lartë madhërisht me urtësinë e tij absolute e ka krijuar në mënyrë automatike që të bëhet zhvillimi i sojit njerëzor. Që secili mashkull ketë nevojë për femër dhe secila femër ketë nevojë për mashkull. Ajo që sot tentohet të imponohet si vlerë kur femra mos ketë nevojë për mashkull dhe mashkulli mos ketë nevojë për femër. Kuptimi që edhe pasionet epshore që kanë ata, mashkullit i shfrin me mashkullin tjetër ose femra me femrën tjetër, janë format të devijuara, që edhe feja i kundërshton, por edhe mjekësia i llogarit akoma sot e kësaj dite si forma të devijuara. Dhe për këtë shkak do të edhe ata e kanë një qëllim afatgjatë të rrezikshëm për sojin njerëzor. Andaj ajo që është e Zotit është në interes të njeriu. Ajo që ka prodhuar njeriu si devijim i vetin dhe si smundje e vete e dëmton vetë njeriu. Dhe për këtë shkak do thotë feja është këtë rast sigurisht padyshim është e saktë dhe dobishme dhe ajo duhet të ndjehet. Mirë po, në këtë tërheqje që ka të natyrshme mashkullit dhe femrës, dhe femra dhe mashkullit, nuk është lejuar që të zhvillohet pa ndonjë rregull apo pa ndonjë kontroll. Por kundrazi, feja këtë pasion që e ka krijuar te mashkulli për femrën e ka kanalizuar kuptimin që ti o djalë i ri që të pëlqen femra si emërtim dhe pastaj femrën e caktuar si person, nëse do të jesh afër saj dhe të shijosh domethënë kënaqësi me të, atëherë ke martesën si rrugë, si derë e cila ta lejon kalimin e kufirit të nderit të saj. Dhe ajo bëhet e ndaluar për ty, derisa ti nuk e fejon dhe nuk e kurorëzon atë vajzë dhe atë femër. Edhe normalisht feja gjithashtu është shumë në avantaj për i filozofive dhe feve tjera, feve islame në këtë rast, sepse duke ditë, më thonë, nevojën e mashkullit dhe situatat e ndryshme socio-historike, sjellë martesën, më thonë, edhe poligamin si një formë të martesës, martonën me një, me dy, me tre, me katër, për rrethonat e luftës, për rrethonat, më thonë, e ndryshme që ndodhë, po kryesore është që martesa është vetëm rrugë e kanalizimit në përmes të cilës te si mashkull dhe më dhonë e realizon arritjen e qëllimit tanë prej aso e femës saktuar duke kërkuar dorë nëse dhe ku martuar. Edhe me fenën blinë e njëta. Për ndryshe, ajo që ndodhë, fatkesisht sot në shumicin e botës, ku të rritë dhe të rejat mundohen pa kuror, shfrin epshin e tyre, kjo lere që është mëkat edhe vepër e shëmtuar, e cila dhe thot humbë vazhdimësin e sojit dhe familjes, dhe i bën fëmijët kopile, ku nuk e din kush ka e ka babë, ka e ka nonë, edhe pastaj mbushën strehimorët e fëmijëve me fëmijë pa prindër, edhe hudhen foshnjët e pastaj lindurën në për bërloqe, apo mbushën sanduket e bërloqeve me fetuset të abortuara, apo të dështuara, feja dhe thot e shëmton, e kundërshton gjatë tjilë dhe e ndalon, dhe ajo është ndam të vetë, dhe të burit edhe djallit edhe vajzës, adhën. Mjafton që ajo vajzë nga marrëdhëniet intime jashtë martesore dhe duhet të dështon apo të aborton, me cilin rrezikon të mbetet nam të armen nga martesa që do t'i vjen, apo kjo djali cili do morë në bën një vepër të tillë rrezikon do më ardhmërinë e ndëshmërisë së vet edhe të bashkohet me një vajzë të ndeshme të ardhmë. Dhe për këtë shkaq që muslimanët bëkon shumë i vëmendshëm që këtë tërheqje që ekziston tek ai për një vajzë ose vajza për një djalë, të mundohen që ta kanalizojnë me kuror dhe mos lejojnë domon të kenë marrëdhënie intime ose veprime të ngjashme pa marrë pëlqimin e prindërve dhe pa nuk kurorën nga të dyja parë, vetëm kjo është mënyra e cila këtë nevojë që ka mashkulli për femrën e bën të dobishme edhe e bën të rregullt dhe pastaj e bën të bereqeshme në jetën e tyre familjare si familje po edhe si bereqet ekonomik të familjes tyre.